my in-laws had connections. So we had the reception for the wedding in a medieval monastery that wasn't used anymore. And that saved us a lot of money. Plus, we did all our own cooking. We had Belgian cooking and Dutch cooking and Greek cooking. Guess which one was more popular? Greek cooking was more popular. What's wrong with Dutch cooking? It wasn't even close. Now, you had any Dutch restaurants in your time? 0? Oh, over Europe. So anyway, I'm just kidding. It was just fun. Okay. We have a very busy day. Sot kemi një ditë shumë të ngarkuar. Mostly because we're going to be talking about the basics of Islam and Islamic practice. Sepse do të flasim për bazat e Islamit dhe të praktikave islamike. And then we're going to take, I think for the first time in this course, a close look at what Islam is in Balkans. Sepse do të kemi një këndvështrim të shkurtër se veçanërisht se si Islami është pasqyruar në Ballkan. I did not restrict it to Albania. Vendosa që të mos e kufizoj vetëm për Shqipërinë. So I also include Kosovo and other places like that. Edhe për këtë arsye kam përfshirë Kosovën edhe gjithë rajonin. And I try to show the differences Edhe munduar që të tregoj gjithashtu edhe ndryshimet nga vendi në vend. in Islam in those different countries. So I don't assume they're all the same. Në Islam, në gjitha këto vende, sepse nuk e marr përballë sikur gjitha ato janë njësoj. My only filter, the only thing that I did to, when I was discussing those different kinds of Islam in those countries was, I mostly tried to focus on Albanian people. I vjen ndryshim është që teksa studioja dhe po mendoja se si ta ija si mësim, po e bëja këto duke menduar se si është se si u pasqyrua edhe se si duhet ta shpjegojmë për sa i përket kombit shqiptar. So I was comparing Albanian Muslim practices in Albania with Albanian Pra Muslim po krahasoja praktikat e outside. Islamit në Shqipëri me praktikat e Islamit jashtë Shqipërisë. I think maybe we'll see some interesting things. Edhe mendoj që do të zbulojmë disa gjëra interesante. But Teksa i first, vështrojmë. we need to really look at Muslim beliefs, Shpjegojmë as a way of life. Por së pari duhet të kuptojmë ato së pari detyrat e Islamit apo doktrinat bazë të Islamit. We've already talked about it on and off for the whole week. E kemi tashmë përmendur detyrat e Islamit pak a shumë, But we're going to get a lot more specific now. por në këto momente ne do të bëhemi pak më shumë specifik për sa i përket kësaj gjëje. So, yeah, when you got it, we just go to the next Let slide. me send this to the group for the people missing today. And so they have the That's link. interesting. Actually, you might have to show me how to do that. That way you type from the computer and not from... Yeah, that's it. I like that. May I ask a question? Of course. Часто сьогодні писати інформацію на цих робічих днів, де посуну чи ось екран Islam. Bëj edhe një herë pyetjen ose bëj vetë anglisht? The question that I have is this: we have a specific time by talking more about the role of Jesus in Islam or the Quran or faith in general. If I don't cover it, ask me, and we'll do it. We'll do it then. So we only briefly said something earlier, and that was that Jesus is Isa al-Masih
is a prophet of Islam. He was I might as well just say it, he was the recipient of a revelation from God. So he was given the Injil. So he didn't write it, but he received it. So that was the word of God from heaven to Isa, the Injil. So the Quran came after and replaced it or superseded it. He's a human being. He was born to his mother, who Muslims think was a virgin. So they have a very interesting twist. So she's, and I don't think there's any discussion about his brothers and sisters later and all of that. But they believe in a Virgin Mary who gave birth to Jesus, but Jesus is not Son of God. More importantly, he's not God. So I met a Muslim in Bangladesh and interviewed him for the movie, but he's not in it, where I asked him, did he believe that Jesus was the Messiah? And he was one of these kind of strange Muslims. And he said, yeah, I believe that. Do you believe that Jesus is the Son of God? And he said, yes. And I knew then he wasn't the normal kind of Muslim. And then I said, is Jesus God? And he said, in some way I can say yes. And I said, in what way? Like some way. And he didn't know how to answer my question. So I gave him the Aryan test. I said, who made God? Who made Jesus? And he said, well, God made Jesus. So then how can he be God if God made him? So Muslims, normal Muslims, don't believe all of those things. But they believe he was a high prophet. They do believe that he will come at the end of time. They do believe that he will bring judgment. But they do believe that he had a birth and a death. So ultimately he dies and he does not live with God in eternity. He's like any other human being. He was not crucified, so he obviously wasn't resurrected either. So there is no Jesus before Jesus is born. So Christians believe in a pre-existent Jesus, but Muslims do not believe that. That's part of it anyway. Is there a specific book in the Quran that talks, like for Jesus especially, like in deep, or in just parts of it? Spread out. Okay. So it's not Spread out. There's more information on Jesus in the Hadith also than there is in the Quran. Okay. And in a Hadith, you also get miracle stories that are associated with Jesus' life. So that's it. Thank you. That's actually a deep subject. We'll have to, maybe we'll come back to it. So, hang on. What we're doing right now is we're going to focus on the Muslim way of life. Ok, çfarë do të bëjmë tani, do të Stay on track. fokusohemi në mënyrën muslimane të jetës. So as, you know, in the Arabic, Surat al-Mustaqim, so it's a straight path. Pra, në arabisht thuhet as-sirat al-mastikim, është mënyra e drejtë e jetuarit. So for majority Muslims, Sunni Muslims, the goal of life is to stay on the straight path. Pra, për shumicën e muslimanëve si puna e sunit, qëllimi është të jenë në rrugën e drejtë. And your behavior demonstrates whether you're on it or not. Dhe sjellja jote demonstron nëse je në rrugën e drejtë apo jo. So there are some things that you say, but more things that you do. Ka disa gjëra që ti thua, por ka më shumë rëndësi kanë gjërat që ti bën. So the foundations of Muslim life are really two things, two pillars. Wait a minute. Pillar is a bad word. No, it's fine. Two what? Two legs, two... Pillars is good. We're going to use pillars again, Yeah. so I want to... Atëherë
Janë 2 or 5? 2 or 5? That's the Dy këmbë that Islam stands on. mbi të cilat Islami qëndron. Next slide. So one of them is the system of right beliefs. Së pari është sistemi i besimit të drejtë, imani. And then the other one is the right way of living. Dhe tjetër është mënyra e drejtë e jetuarit. So as you see there, you have right belief on one leg and you have piety on the other. Pra nga njëra anë kemi doktrinën e drejtë, nga ana tjetër kemi praktikën e drejtë, perëndishmërinë e drejtë sipas tyre. Now Christians have an approach to this that also believes that you have the right doctrine, right beliefs, but also the right life in Christ. Edhe ne të krishterët kemi po të njëjtën gjë, kemi doktrinën e dur biblike, kemi edhe perëndishmërinë e dur, jetën e dur biblike në Krishtin. So it shouldn't be strange to us that you have one leg that is Dhe kështu që nuk është as pak e çuditshëm, s'duhet të jetë e çuditshëm për ne të krishterët që këto dy gjëra janë, your beliefs and the other one is your practices. besimi dhe praktika. The difference, of course, is that Muslim life depends on Muhammad. Ndryshimi sigurisht ka të bëjë me faktin që për ata jeta e duhur është imitimi i jetës Muhamedit. So a Muslim is taught that his life should be modeled on the Prophet's life. Edhe muslimani thuhet gjithmonë që jeta e tij duhet të jetë një imitim i jetës Muhamedit. So in one case on the Prophet's beliefs, on the other case on the Prophet's personal life. Pra nga njëra anë janë besimet e profetit, nga ana tjetër është jeta e profetit. Some of those beliefs are in the Quran. Disa nga ato doktrinat besimit janë Kur'an. Most of the stories about the Prophet's life we get from the Hadith. Por shumicën e detajeve të jetës Muhamedit ne kemi në hadith. And information on every aspect of someone's life. Information on every aspect of someone's life. Pra informacioni mbi jetën e jetës dikujt. If we look at Muslim beliefs, Nëse shikojmë tek imani, now I understand why Albanians of the old they will curse somebody and you say you are without din and without iman. Keni gjuhë shprehje, ti je pa din e pa iman. Tash po e kuptoj. Ti s'ke as besim as devotshmëri. Unë se kisha bo lidhen. so it means you're fake. Yeah, so that's what Muslim will curse us. You are without din and without iman. Go away. So the basic building blocks of belief. Okay, bloqet bazë të besimit. So the first one is a belief in the oneness of God. E para është besimi që Perëndia është një dhe jo tre. God is one, not three. Është një dhe jo tre, është uniteti i Perëndisë. Muslims will always say that Muslimanët gjithmonë do ta deklarojnë këtë gjë, because Islam itself is a response to Christianity. sepse vet Islami është një reagim, një reaksion ndaj krishtërimit. It's almost like an invisible dialogue partner. Është, si thuaç, një dialog i padukshëm ndërmjet Islamit dhe krishtërimit. It's as though the Muslim is talking to a Christian and saying, God is only one, not three. Edhe duket sikur i muslimani gjithmonë po dialogon me të krishterën edhe kur ai s'është aty duke thënë që Perëndia është një dhe jo tre. So in the language of the Quran, Allah has no partners. Dhe kështu në gjuhën e Kuranit Allahu nuk ka ortak, nuk ka partner. In fact, what they're criticizing is tritheism. Në fakt çfarë ata po kritikojnë është triteizmi. So they're saying we don't believe in a partnership of three gods.
Ata po thonë që ne nuk besojmë në partnershipin e tre perëndive. Now, Christians don't believe in a partnership of three gods. Sigurisht që edhe ne të krishterët nuk besojmë tek një gjë e tillë. So it's good to keep that in your mind. Edhe kështu që është mirë që ta kesh këtë në mendje, mund të thush amen kur e thot ai. So if you find yourself in a situation where you end up discussing Trinity, Pra, nëse e gjen veten një situatë kur po diskuton me një musliman Trinitetin, you should keep that in your mind, duhet ta kesh këtë parasysh, that you're not talking about the same thing. që ju të dy nuk po flisin për një dhe një gjë. And that's why I very strongly advise against talking about the Trinity until you're ready to talk about the Trinity. Prandaj unë gjithmonë sugjeroj fort që ti të mos flasësh me muslimanët mbi Trinitetin derisa ti je gati të flasësh me muslimanin për Trinitetin. In English, I come up with strange words in the choreography of how you address God with a Muslim. Në këtë koreografi, në këtë kërcimin dysh që ti bën me muslimanin kur po diskuton për Perëndin, kur flet për Trinitetin, In my view, it's always wiser to start with the discussion about who Jesus is, not who Trinity is. është më mirë që të fillosh për mendimin tim, të flasësh me muslimanin se kush Jezusi është, sesa si Triniteti funksionon. The Trinitarian discussion becomes very theoretical right from the start. Sepse diskutimi mbi Trinitetin bëhet tepër teorik që në fillim të bisedës. It's not useful. Edhe nuk është e përdorshëm për ty, nuk është ky qëllimi yt që të kesh një debat teorik me muslimanin. Remember what I said even on day one. Mbani mend çfarë thash madje që në ditën e parë. A principal goal of evangelism to Muslims is getting them to interact with the Bible. Qëllimi i ungjilltarit është që muslimanit lexojë Biblën dhe të ndërreagojnë me Biblën. If they're not literate, then you have to speak it. Nëse ata nuk dinë të shkruajnë dhe lexojnë, nëse janë analfabet, duhet t'ia lexosh ti Biblën I atyre. would think most people here can. Mendoj që në Shqipëri shumica e njerëzve shkruajnë e lexojnë. So it's best to have them read it with you. Pra është më mirë që janë ata duke lexuar Biblën pranin tënde. And then if you think they're not going to tear it up, you could actually give them a Bible's gift. Dhe nëse mendojnë që nëse ti i jep atyre një Bibël, ato nuk do ta shkëlyn, mirë që ti bësh dhuratë me një Bibël. I don't know about Albania. I mean, many places I go, if you offer someone a gift, they have to take it. Nuk e di si është në Shqipëri, por në shumë vendet ku un kam qenë, nëse i jep dikujt një dhuratë, ato e ndjen të detyruar me pranu. But I would stay away from theoretical discussions of the Trinity if you're trying to reach a Muslim. Por unë do t'ju sugjeroj që të qëndroni të larg debateve teorike mbi Trinitetin në fillim të komunikimit me një musliman. You can't avoid it forever. You will need to do it. Sigurisht që nuk mund ta evitosh përgjithmonë, do vi momenti që duhet të përballesh, But do it when you're ready to do it. por duhet ta bësh kur je gati për ta bërë. So the idea here, though, of God being one is he has no partners. Ideja është që Perëndia nuk ka ortak, Perëndia është një, But for a Muslim, the point is even stronger than this. por për muslimanin çështja është akoma më e fortë se sa kaq. You commit the unforgivable sin Për muslimanin ti bën mëkatin e pafalshëm if you attempt to bring anything into the oneness of God. nëse ti përpiqesh të sjellësh ndonjë gjë të huaj në këtë unitetin edhe njësinë e Perëndisë. What I'm trying to say is that if you believe in Trinity, Çfarë po them është që nëse ti beson në Trinitetin, an observant or a strict Muslim does not simply think that you're making a mistake. në një musliman observues i religionit vet, nuk mendon se ti thjesht po bën një gabim do si do. You're committing blasphemy. Por ti po bën blasfemi. You're like an idolater. Ti je një i lujtarues, i lujtarizues. So in that case, when he tells you he doesn't believe in Trinity, that is a very strong statement. Pra, në ato momente kur ai thotë që unë nuk besoj në Trinitetin, ai po bën një deklaratë shumë fortë.
And in that case, your problem to him may not be that you're confused. Dhe në këto momente problemi i atit me ty nuk është se ai mendon në këto momente që ti je konfuz apo i vetë mashtruar. He may think you're malicious, not Ai simply. në këto momente po thotë që ti je keqdashës ndaj atit. So it's the difference between being ignorant and being a troublemaker. Edhe në mendjen e tyre është ndryshimi ndërmjet qeniet ignorant ose sherrxhi. So the oneness of God is a foundation for the other beliefs. Pra, për doktrina e njëjësisë së Perëndis është doktrinë themelore për gjitha doktrinat e tjera të Islamit. And because Allah is one thing, Dhe sepse Allahu është një, është unik, he's not by his nature he is not relational. nga natyra e tij ai gjithashtu nuk është një person i marrëdhënieve. He's solitary. Është i vetmuar. He stands alone. Është pika e tretë. Allahu është unik, i vetmuar dhe nuk lidhet me dikë tjetër. That explains why if you go to paradise, you'll never see Allah there. Që shpjegon arsyen sepse për personin që shkon në parajs, Allahu nuk do të jetë prezent me besimtarët në parajs. He can't share that space with you. Ai nuk mund ta ndajë atë hapësirë me ty. Muslims often summarize what they know about Allah based on 99 names. Ata muslimanët gjithmonë e përkufizojnë Allahun mbi ato 99 emrat që ato dinë për Allahun, edhe që përshkruajnë ndër veprimet e tij të jashtme. And your syllabus lists them. Edhe në atë më duket se është në kapitullin e kaluar, në kapitullin tek 6-ta, faqja 80 janë 99 emrat e Allahut. Janë faqja 80, 81, 82, 83. Është në mësimin 6 pra, emrat e Allahut. So when you have a chance or when you're studying, go ahead and have a look at what those names are. Pra, kur gjatë pushimit ose kur ti jesh në orën e studimit, ulu edhe lexoj ato emrat e Allahut. The list is not altogether helpful. Ajo lista nuk është shumë ndihmuese, Because the list doesn't carry its own definitions. sepse lista nuk ka renditur emrat, por nuk përmban përkufizimet se si i kuptojnë ato fjalë që ato i kanë shkruar aty. So if Allah is compassionate, Nëse Allahu është i mëshirshëm, you still have to define compassion. ende duhet përkufizohet se çfarë do të thotë mëshirë në Islam. So the word doesn't define itself. Ajo fjala, fakti që është fjala atje nuk ka përkufizimin me veten e saj. I only mention it to you because when you talk to a Muslim Jo them këtë sepse kur ti flet me një musliman, and you say as a Christian, you say God is love, kur ti thua si krishter Perëndi është dashuri, right? Mhm. And you demonstrate it because you go to the book of 1 John where it says God is love. edhe ti mund ta demonstrosht këtë dhe thua shiko tek libri, tek letra e parë e Gjonit thuhet Perëndi është dashuri. And the Muslim will say, we also believe that God is love. Edhe muslimanët thonë po, edhe ne në Islam besojmë që Perëndi është dashuri. And they can even go to the 99 names and say that God is compassionate. Edhe ato mund shkojnë edhe tek këto 99 emrat e Allahut dhe thonë që Perëndi është i mëshirshëm. But the love of God in the Bible is not equal to the compassion of Allah in the Quran. You Po, have to know those differences. Dashuria e Perëndisë në Bibël është ndryshe nga mëshira që Allahu ka sipas Kuranit. So, Nuk është e njëjta që duhet i krahasosh. so in the Bible, if we say there is an unconditionality to God's love, Pra, në Bibël nëse ne themi që ka një pakushtëzim në dashurinë e Perëndisë, not in the sense that he doesn't care what you do, jo në sensin që Perëndia nuk do t'ja di fare se çfarë ti bën ai njësoj të don,
but in the sense that God chooses to love us while we were yet sinners. por që Perëndia zgjodhi që të na dojë ne ndërsa ne jemi ende mëkatar. The Quran very clearly says that you're not supposed to love sinners. Kurani thot në mënyrë të qartë që ti nuk mund t'i duash mëkatar, Perëndia nuk mund t'i dojë mëkatarët. That God is not tolerant of sinners to some degree, and He doesn't expect you to be. Perëndia nuk është tolerant ndaj mëkatarëve, edhe ti s'duhet të jesh tolerant ndaj mëkatarëve. Maritz? To these 99 names, in Christianity, when we describe God as love, we describe something about His character in Himself. Yes. In Islam, do they rather think of His behavior or as His himself? That's a good question. Pyetja e Mauricit është në krishterrim, ne kur flasim për dashurinë e Perëndisë, po flasim për karakterin e Perëndisë. More Në his Islam behavior. këto fjalët flasin për karakterin e Perëndisë apo për sjelljen e tij. Yeah, it's Edhe behavioral. përgjigja e Billit është që jo, emrat e Perëndisë flasin për sjelljen e tij, jo për karakterin e tij. Follow-up question. Like, when we say that we can relate to our God in a personal way, how do they receive this if their God is so far away? It's impossible. Kur They understand this. Aleksandr So thotë they will be attracted to nëse ne të krishterët themi që Perëndia do të futet miqësi me ne, si e interpretojnë ato në mundin e tyre? Përgjigja e parë Billit ishte që për ata është e pamundur. We go back to Jesus because Christianity understands love the way it does because we have a concept of the mediator. Krishterimi e kupton dashurinë në mënyrën se si e kupton sepse ne kemi konceptin e ndërmjetësit. The incarnation of God is the demonstration of the love of God. Trupëzimi i personit dy të rinisë është prova e dashurisë Perëndisë. So Muslims have none of that. Muslimanët nuk e kanë këtë koncept. They will understand it, however, if you bring Jesus into this. Por ato do ta kuptojnë këtë nëse ti e sjell Krishtin në diskutim. So over a 10-year period, I interviewed about 250 Muslims. Për gati 10 vjet kam intervistuar të paktën 200-250 musliman. These were formal interviews. Këto ishin intervista formale, standarde. I started with a notepad and a pen, and then I graduated to a recorder. Në fillim i masha shënim me dorë, pastaj i bësha me shumë audio regjistrues. When I talked to intervistat. Muslims or Muslim converts, Kur flisja, intervistoja muslimanët ose të konvertuarit nga Islami, parables like the Good Samaritan shëmbulltyrat si puna e Samaritanit mirë are very powerful janë shumë fuqishme, because there you have a rescuer. sepse aty ti ke një shpëtues, një shpëtimtar. And that concept is not found in Islam. Edhe ky koncept nuk gjendet në Islam, But the human being needs rescue. sepse qenia njerëzore ka nevojë për një shpëtues. Even if he's an imam. Edhe nëse ai është madje edhe një imam, And he also knows that. edhe muslimani e din këtë gjë. But he has nothing within his own faith system that can give him hope in that area. Por në sistemin e tij muslimani nuk ka asgjë dhe asnjë që t'i japi shpresë në këtë drejtim. One thing we said earlier, so what we're talking about now are actually points of doctrine, but we keep repeating ourselves about how to talk to a Muslim. Every day we keep doing that. Pra, edhe pse në këto momente po flasim për shtyllat bazë të Islamit, ne gjatë gjithë kësaj kohe po e aplikojmë këtë gjë dhe po shkojmë tek ai momenti se si do ta komunikojmë këtë gjë me I Islamin. don't want to interrupt, but just a clarification. Well, just do it one more time. When I had a conversation with a Muslim, he said that Muhammad will intercede for him. That is not quite their faith, right? This is just that person. Kur po flisja me një musliman një herë, edhe po flisja për ndërmjetësimin, ai muslimani më tha që Muhamedi ndërmjetëson për mua. I appreciate the question. E vlerësoj pyetjen. You will find scattered comments in the hadith Në hadith gjen disa komente të shpërndara
that are not part of Sharia. që nuk janë pjesë të sharis. So comments like that actually contradict Dhe core doctrine. një komentim i tillë nga një musliman në fakt kontradikton doktrinën bazë. But in a sense, that just becomes a legal problem for Muslims. Por në një farë sensi, ky është një problem ligjor për muslimanët. I've heard it many times. Edhe unë e kam dëgjuar këtë gjë. So right now, all I want to do is plow through the basics here. Këto momente dua që të kaloj përmes këtyre bazave të ndërtimit të And I'm besimit. not trying to shut down the question. I just Nuk want po to stay përpiqem që të focused. mos pranoj pyetje nga ana juaj, por dua që të fokusohem. And keep going every day, bringing in the practical things, and then tomorrow really focus on sharing what evangelism is like for us, and so on, so that we'll bring it all to a head there. Pra sot teksa japim doktrinën do të japim në disa mënyra se si mund t'i komunikojmë këto gjëra, për nesër do të jemi akoma më praktik se si mund të flasim me muslimanët. The other thing about this, the other way to address your question, Mënyra tjetër se si mund të adresohet pyetja jote in the Middle Ages, in the West, në mes you have a growing cult of Mary. kemi një kult të Marisë që rritet, zhvillohet si doktrinë. And that was largely the consequence of the medieval church focusing on Christ as a judge. Arsyeja për kultin e Marisë ka të bëjë me keq interpretimin e doktrinës së Krishtit, sepse e paraqiten Krishtin vetëm si gjykatës të egër, të Or if you're egërsuar. in the Orthodox Church, Ose nëse në kishën ortodokse për shembull, that's Christos Pantocrator. Krishti quhet pantokrator. If that's how you see Jesus, then you suddenly feel really alone Që because he's your judge. që përkthehet një super gjykues të egërsuar. Edhe ato ikonat ashtu i kemi një fytyrë të Krishtit shumë të egërsuar. Dhe rrjedhimisht në këto momente ti para Perëndis ndihesh i vetmuar edhe nën presion. So if you can't see a mediator any longer, you need one. Pra në këto momente nëse ti nuk ke një ndërmjetësues sepse Krishti nuk është më ndërmjetësues për ty, So Mary becomes the mediatrix. the atëherë mediator. Maria bëhet ndërmjetësuesja për ty. That's okay. Dhe në këto momente Maria bëhet ndërmjetësuesi se ku do shkosh. So if Islam doesn't have a mediator, people still need a mediator. Dhe kështu Islami nuk ka një ndërmjetësues, edhe njerëzit gjithmonë kanë nevojë për një ndërmjetësues, e din këtë gjë. So you can develop even a folk Islam that will bring a mediator in. Edhe madje edhe në Islamin folk ato e dëshirojnë një ndërmjetësues. So there's some people that can bring Muhammad in. He becomes a mediator. Edhe kështu ato e konsiderojnë ato Muhamedit si një lloj ndërmjetësuesi. Even though that contradicts Muhammad's own witness. Edhe pse kjo kontradikton dëshminë e vet Muhamedit. So one God is is the first foundation. Pra, një Perëndi, Allah nuk ka ortak, nuk ka shok, Sovereignty is the është unik second. i vetmuar, sovraniteti është Perëndia është i panjohur, kalifa është sovraniteti. Kjo është doktrina tjetër. So the God who is, the only God there is, I vetmi Perëndi që është, rules over everything. sundon mbi gjithçka. He does not share authority with Nuk anyone e else. ndan autoritetin e tij me askë tjetër. His power is not limited anywhere. Fuqia e tij nuk është e kufizuar në asnjë lloj mënyre. So his domain is universal. Dominimi i tij është universal. And that's another way of saying that how you live is not independent of what you say you believe. Që është një mënyrë për të thënë që mënyra se si ti jeton nuk mund të jetë e pavarur nga ajo çfarë ti beson. And then the third thing is justice. Ajo shtylla e tretë është drejtësia, adala. And that is
that really means that you as a practicing Muslim edhe që do të thotë se ti si musliman praktikant is responsible for spreading justice that conforms to Allah's will. je përgjegjës për shpërndarjen e drejtësisë në mënyrë uniforme. You're not a reflection of Allah. Ti si musliman nuk je një pasqyrues i Allahut. So if a Christian says we're made in the image and likeness of God, a Kur ne Muslim cannot say that. krishterët themi që ne jemi të krijuar, madje edhe të rikrijuar në përputhje me imazhin e Perëndisë, në fillim vetë imazhin e Krishtit në rikrijim, muslimani nuk mund ta thotë dot një gjë tjetër. Muslims believe that people are good Muslimanët mendojnë që njerëzit janë të mirë and they are potentially perfectible. edhe që kanë potencialin për të bërë të përsosur. This is a good area for witness. Ky është një moment i mirë për dëshmim, Because doctrinally they believe that. sepse nga ana doktrinore ata e besojnë këtë. But I don't know if I've ever met a Muslim that actually believed. Por nuk e di nëse kam takuar ndonjëherë një musliman në jetën time që e besonte këtë gjë. The idea of perfection is way too far away from their own experience. Në përjetimet e tyre ideja e perfeksionit njerëzor është shumë larg arritjes. So many conversations come down to, how are you doing? Kështu që në diskutimet me ta, ti i pyet si jeni me shnet. So if you ask them the direct question, how are you doing? Often their answer is, I'm doing my best, or I try. Nëse e pyet si je me perëndishmërinë, thot maksimumi un po bëj maksimumin tim, por nuk mund të thot asgjë tjetër më tepër. But that's a good opportunity to say, and how is that working? Po ky është ajo mundësia që të zhdojnë për t'i pyetur ata që tu tash ka një problem. Pse s'po ja arrin? Are you succeeding with this? Apo ja arrin asaj përsosmërisë, perëndishmërisë apo jo? If you can have that kind of so this is not stranger you meet on the corner. Pra, këtu nuk bëhet fjalë për një person të huajt pa njohur për ty që e takon anës rrugës. It's somebody you know. Bëhet fjalë për një person që ti e njeh mirë, edhe që e din që ti ja din pisliqet. I'm just suggesting that when we share our lives in the gospel with Muslims, we try to be real people talking to real people. Pra, sugjerimi im është që ti je një njeri normal, i vërtet, real, që po i flet një personi tjetër real, nuk je një mos u shtirë sikur ti je i përsosur, edhe mos prano dhe shtirjen e atit sikur është i përsosur. I'm not interested in speaking to a Muslim spokesperson. I want to talk to a person. Pra, unë nuk jam interesuar që të flas me një person që po bën PR-in, që po bën zëllënësin e Islamit dhe po më flet mua në mënyrë teorike për përsosmërinë e jetës ti, duhet të flas për jetën e atij reale. The other thing about all this is that a Muslim, if he's taught, he is taught to believe that the principal problem for all of humanity is ignorance. Keni parasysh që kur dishepulizohet ai muslimani, atij i thuhet që problemi i njerëzimit është ignoranca. But in personal conversations with Muslims in my own home and in their home, Por në diskutimet personale që kam pasur në shtëpinë time apo në shtëpitë e tyre, the core problems are rarely problems of ignorance. Ato problemet thelbësore nuk janë kur problemet e ignorancës. They're problems of motivation, Problemi është motivimi. right motives versus wrong motives, Motivet e mira, motivet e këqija. problems of conscience, Pra, çështje të ndërgjegjes, problems of will. çështje të vullnetit. So, why did you do the wrong thing? E pyet pse bëre atë gjën e gabuar. Did you do the wrong thing because you were ignorant of the right Bëre thing? gjën e gabuar sepse nuk e dije se cila është gjëra e mirë për të bërë. Most normal human beings, that's rarely the problem. Zakonisht për shumicën e anëtarëve të racës njerëzore, ignoranca është nuk është arsye pse kanë bërë diçka. It's like Augustine in the early church. Është si puna e Agustinit në kishën e hershme.
you know, he goes out there and he sees it with his friends and he sees a tree that has fruit in it. Ai Agustini shikon aty, del xhiro me shokët, shikon një pemë aty që ka fruta në pemë, So he steals the fruit from the neighbor. edhe ja vjell atë mollën pemës së komshiut. When the question comes up, why did you take that fruit? Kur pyetja bëhet pse e volle atë mollën, The answer is, I wanted. përgjigjja është që e dua, e dëshiroja, ishte dëshirueshme. He wasn't starving. Agustini nuk ishte i uritur në ato momente, He was tempted. ishte So he took it. i tunduar, prandaj edhe mori. When I talk to Muslim people, they're just like I am. Edhe kur flas me muslimanët, ato kanë po një përgjigje si unë, sepse janë njësoj si unë. You do the things that you do sometimes, often, because you want to, Shumica e gjërave bën sepse ti don ti bësh, jo sepse s'din që s'duhet ti bësh. even if you shouldn't want to. Edhe pse nuk duhet ti duash ti bësh. And that puts a question to the Muslim who believes that you're motivated principally by ignorance. Edhe gjë që e vë në pikpyetje totalisht doktrinën e Islamit që arsye pse njerëzit bëjnë gjërat që i bëjnë është sepse janë ignorant. So to the Muslim, ignorance is your main problem, not your nature. Pra, pra duhet vëmë nduke me ndaj Islamit, ndaj muslimanit që ignoranca është problemi jot, nuk është natyra jote. We should love our Muslim neighbors and family. Ne duhet i duam familjarët të njohurit tanë musliman. We should do everything we can to respect them. Duhet të bëjmë gjithçka që është e mundur, t'i respektojmë ato, We do not have to let them off the hook. por nuk duhet lejojmë që të mashtrojnë ne apo vetveten. If there are serious natural dilemmas with their belief system, Nëse ka dilema serioze me sistemin e tyre të besimit, we should point them out if we're in that relationship. ne duhet t'i vëmë në dukje këto gjëra në ato marrëdhënie që ne kemi ndërtuar me ata. If we also present Christ to them. Por me kushtin që ne pastaj ta vazhdojmë atë në prezantimin e Krishtit. Are you guys awake enough to do one more section? A jeni të zgjuar mjaftueshëm që të bëjmë një seksion tjetër? I got a good idea. Everybody stand and stretch for about a minute. Po sikur të çomin këmbë edhe të Get the blood going. shtriqemi pak për disa minuta.
Okay. Here we That's are. it. Okay, normally when we talk about Muslim beliefs, we get to this subject, the 5 pillars of Islam. Atëherë, kur flasim për doktrinat e Islamit, vim edhe tek këto 5 shtyllat e Islamit. And these are all found in the Quran, Gjitha këto gjenden në Kur'an, and they're repeated over and over again. So this is a strong foundation. parë se kush janë. Shahada, it says faith, but you can say confession. Shahada përkthehet besim, It's your confession. por mund të përkthehet ndryshe edhe rrëfimi I besimit tënd. Prayer, but not any prayer. Lutja, po jo çdo lloj lutje, So specific. është specifike. All of these things are specific applications. Të gjitha këto janë aplikime specifike. So is it a salah apo namaz? Namaz is just one of the Ah, So, so a Muslim can pray when he wants to. He can pray anytime. pra ideja është një musliman mund të lutet çdo lloj ore ditës që ai do. But the namaz is orchestrated. Por namazi është lutje e orkestruar, është liturgjia e tyre. So that's an act of obedience. That is not an act of a Muslim having a connection to God. Po ky është një akt bindje, nuk është një akt marrëdhënie me Perëndin. But if he is devoted to God, he can pray at other times. Por nëse ai është I përkushtuar Perëndisë, ai mund të lutet çdo lloj ore edhe vondit të ditës. So his mother's ill, he can pray, sure. Nëse nëna e tij është smuar, ai mund të lutet. But the 5 pillars are addressing the formal aspect of prayer. Por 5 shtyllat e Islamit po adresojnë atë formatin e jetës e ditës It is të muslimanit. It is an affirmation of his obedience. Është një afirmim I bindjes së tij. So is fasting. Po kështu është edhe savmi, është agjërimi. So is almsgiving. Po kështu është edhe zaka, është lëmosha, zekati. The 5 pillars have very formal definitions of what all these things are. Edhe këto janë të përkufizuara qartë se çfarë ato janë, çfarë është lëmosha. It doesn't mean, for instance, that a Muslim can't demonstrate generosity to someone, Që thotë që a nuk beggar or something like that. përcakton që mund të japësh lypsarit, mund të japësh në situatave të ndryshme. And then you have the requirement for a pilgrimage. Gjithashtu ke edhe atë domosdoshmërinë e haxhillokut, e pelegrinazhit. Some of these pillars are imitations of earlier Christian practices. Disa nga këto shtyllat e Islamit janë imitime të ndryshme të besimeve të hershme të krishterimit. In other words, the ceremony of prayer, for example, along with the prayer rug, came from Syrian Christianity. Në fakt, lutja, një lutje e formatuar, së bashku me atë me sejdën, me atë qylymin e lutjes, ato vjen nga krishterimi sirian. The pilgrimage was taking place many centuries before Islam, when people would make pilgrimages to Jerusalem. Përpara se sa Islami të dilte apo Muhamedit të lindet, krishterët po bënin tashmë pelegrinazhen në Jeruzalem. In the Ottoman Empire, Christians also had the name Hadzi. Gjatë Perëndërisë Osmane, ti ke krishterë që kanë emrin Haxhi që I shtohet mbi emrin e tyre, për shembull Haxhi Prifti, Naim Haxhi Prifti, apo Aleksandër Haxhillok kishte shkuar në Jeruzalem. My uncle, Një nga ata ose një parë si tyre kishte bërë pelegrinazh, kishte shkuar në Jeruzalem. early Muslims prayed towards Jerusalem before they started praying towards Përpara se sa muslimanët e hershëm luteshin drejt Jeruzalemit, nuk luteshin drejt Mekës. And they were doing it the way they were doing it because the Christians in those areas were praying towards Jerusalem. Edhe e bënin këtë gjë sepse shikonin të krishterët që luteshin drejt Jeruzalemit. I'm not saying that the Christians should have been, I'm just saying that Nuk po was the them që të practice. krishterët duhet të luteshin drejt Jeruzalemit,
Por ky është arsye pse ata luteshin drejt Jeruzalemit. Edhe kjo është arsye pse luten drejt Mekës sot, sepse kanë parë krishterë që luten drejt qytetit të tyre qendror në mendjen e tyre. The five pillars are demonstrations of how Islam was slowly developing practices to reinforce belief. 5 shtyllat e Islamit janë një provë se si Islami u zhvillua apo zhvilloi vetëm pati atë evolucionin e vet me qëllim që të konsolidonte vetveten. You don't really need a pilgrimage if you already live in Mecca. Sigurisht që nuk e nevojë të shkosh në pelegrinazh nëse e ke shtëpi në Mekë. You need a pilgrimage if you live in Turkey Ti ke nevojë për konceptin e pelegrinazh nëse jeton në Turqi or Iran. ose në Iran. So you have to go a long way to do it. Pra So duhet të that's the shkosh atje larg që practice ta bësh. that developed as the empire expanded. Pra, kjo është një praktik teksa perandoria islame zgjerohesh. Now, if we look at each one of the pillars, Pra, kur i studion gjithë secilin prej këtyre shtyllave, let's look at the Shahada first. le të shikojmë shahadën. So, Can I ask a question about the previous slide? A mund bëj një pyetje për slajdin e mëparshëm. Inside the five pillars, we have the, I suppose, Arabic name, Pra, këtu brenda kemi këto emrat arabik, right? The Arabic name and under that, the English name. Now, if you go to the top line, the translated line, we have 5 names also, but they are slightly different, some of them. Does that mean that in Albanian, the 5 pillars have a different name? The first one is Shahadeti, okay, that's about the same as Shahad. But the second one, Namazi, is completely different. Salah, Sabri, a different. It's about the same as Sabri. Zakat, Zakar resembles, Haji resembles, but the second one is different. Does anybody know whether there's a background? I sure don't. That I would not know. Someone has me ask them. Yeah, it's a good question. It's an interesting question since these are non-negotiables across Islam. Yeah. So you can't modify them. I think namazi refers to the morning prayer. Yes. It is to a particular prayer of the day. Because you might not be able to give all the 5 of them, but you have to give one of them, and namaz is the one that you have to give. Salah is what I know is a generic term for all. Category. It's a category, as in saying you need to have a prayer life. That's the meaning of it. Now, challenge our Albanian brothers to verify translated Albanian names that are the correct ones and the correct spellings of the Arabic words In Arabic, in our symbols. yeah. Okay. In Arabic Islam, namaz is not a morning prayer. Okay, In no, Arabic Islam, namaz is the choreography of that prayer. It's the standing, the holding, në arab, bowing. në arabisht, fjala namaz do të thot koreografia e lutjes, do të thënë është formati i lutjes apo metodologjia e lutjes, që pra do ulesh, do çohesh, do përmbysesh, do bosh duar, do ulesh, do çohesh, do përmbysesh, gjithë koreografia e lutjes është namazi. Pra po thot që lutjen duhet ta bësh në këtë mënyrë. If we had time, which we don't, Nëse do kishim kohë, por nuk kemi kohë, you can get like a YouTube por mund ta gjesh në YouTube, where they choreograph everything and step by step. Kur so të you see what they're kanë doing. video instruktimi se si ta falësh namazin, So you can follow që me qëllim që ta ndjekësh. the progress of that prayer. I Ah. have somewhere here. I'll see if I can find it later. Ndoshta e gjej se e kam dikun këtu. I also had a small question. Like, I haven't read the whole entire Quran, but I heard someone say that only 3 of the pillars are found in the Quran, but all 5 of them are found in the Hadith. All 5 are found in Hadith. I think all 5 are in the Quran. Personally, I think you can find them. This makes another
this is another point that makes the hadith more important than the Quran. Hadith is always more important. Yes, but like when I told that to a Muslim, they say no. Yeah, I know, but I mean, the Quran is something you worship in a way, right? When you follow the Hadith. Pra, pyetja Ales ishte, a janë të pesta shtyllat në Kur'an? Se kam dëgjuar një musliman që thot vetëm 3 janë Kur'an, 5 janë hadith. Billi thot, unë mendoj që mund ta provosh nga Kur'ani që të 5 janë në Kur'an. A e bën kjo gjë atë hadithin më të rëndësishëm se Kur'ani? Absolutisht thot Billi, Kur'ani adhurohet, hadithi jetohet. Sorry, just found another typo. Never ends. Okay, so the first pillar, Pra, ajo deklarata e parë, we all know what it is. E Even dim se people who çfarë are është. not Muslims know what this one. edhe jo muslimanët e dinë këtë gjë, nuk ka perëndim tjetër përveç Allahut dhe Muhamedi është i dërguar i Allahut. There's no God but Allah, and Muhammad is his messenger. Kjo. So the word messenger is significant. Fjala i dërguar është i rëndësishëm. Në anglisht e kanë messenger, po i dërguar është një There are përkthim i two shqip. words in Arabic for people that are given messages. Ka 2 fjalë në arabisht që përkthejnë i dërguar apo mesazher. The main category, the more important of the two words is the word Rasul. Fjala e parë është rasul. And that's a person who is given a completed revelation. Është një person të cilit i është dhënë një zbulesë e plotë. So Muhammad is given the definitive, the final. Pra, Muhamedit i është dhënë zbulesa definitive e plotë, përfundimtare, Revelation from God. zbulimi pra nga Perëndia. The other word is Nabi, and Muhammad is not principally a Nabi, which is just a prophet. Fjala tjetër është nabi, që përkthehet profet. Edhe Muhamedi është profet për ta, por është më tepër se sa profet. Nabi is Nabi. Yes, exactly. Navi, që është edhe në hebraisht, What's the So- first one called again? Rasul. rasul. The significance of all of this, though, is not only what is said in the Shahada, but what it implies. So it's not just what it says, but what it implies. Pra, nuk është e rëndësishme vetëm se fjalët e shahadës se çfarë ajo deklaron, por edhe se çfarë nënkupton. When it says there's no God but Allah, Kur thotë që nuk ka perëndi veç Allahut, that also means it's not Jehovah, it's not po thotë që nuk është Jehova, Yahweh, No, it's not Jehovah. Father, Son, Holy Spirit. nuk është Ati, Biri, Frymë e Shenjtë, It is uniquely Allah, është në mënyrë unike Allahu, excluding any other kind edhe of God. përjashton gjitha llojet e perëndive të tjera. So you have to just know that. Kështu duhet ta dish. Pra, që në këto momente ka deklaruar ekskluzivitetin. And Muhammad, by being Allah's Rasul, Edhe Muhamedi duke qenë rasuli i Allahut, brings the last and most complete word. na sjell fjalën e fundit edhe të përfunduar. And the reason that's important is because Dhe arsyeja pse kjo është e rëndësishme, that final Rasul sepse ky rasuli i fundit also corrects all the mistakes of everything that came before. gjithashtu ndreq, korrekton edhe gjitha deklaratat që na vite më parshëm kanë bërë. There are people that try to affirm Islam and the lordship of Christ. Ka persona, siç diskutuam ndje, që duan të deklarojnë në të njëjtën kohë edhe Allahun edhe Krishtin Zot. And the way they do that is they affirm the Shahada just as it's written, Dhe çfarë bëjnë ato është që thojnë shahadën ashtu siç është shkruar aty, but they don't use the words of the Shahada in the way that a normal Muslim intends them. por nuk i përdorin në mendjen e tyre fjalët e shahadës në atë mënyrë që muslimani i kupton ato se thot. So for them, they'll say, we believe in no God but Allah, and what they mean is there's only one God. Edhe ato thojnë nuk ka perëndi tjetër veç Allahut dhe në mendjen e tyre po flasin për perëndin e Biblës. So for them,
For these people, God can be Father, Son, and Holy Spirit. Pra mendjen e tyre, këto thënë që Allahu Perëndia e Biblës është njëta gjë dhe është Atë Birë Frymë e Shenjtë. And they'll say Muhammad is his Rasul, Edhe ato do thënë që Muhamedi është rasuli i Allahut, and you say, well, how does that work? edhe ti i thonë, po mi, po si mund si mund ta thush gjë tillë, si funksionon kjo gjë? And they'll say, well, Muhammad mentioned Isa, Jesus. Po edhe atë më shiko, Muhamedi e përmendi Jezusin, He's a precursor. Jesus. Dhe ai Muhamedi, si thua, e hap rrugën për tek Jezusi. It's like pre-evangelism. Sepse po flet për një Jezus që do vijë, si thua, një paraungjillizim për Jezusin. But the message about Isa that comes from Muhammad moves away from who Por Jesus is. mesazhi që i jep Muhamedi për Jezusin largohet nga Jezusi. Prayer, okay. I mean, a lot of this stuff is stuff we already know. E So dyta, lutja, namazi. it's 5 times a day. 5 herë në ditë dihet drejt Mekës, And that's the formal. edhe kjo është ana formale. There are also 2 optional periods of prayer that Ka take place dy- in the middle of the night. Ka dhe 2 periudha tjera lutjeje, janë opsionale, njëra është në mes të natës, So you can have 7. mund të kesh dhe 7 pra. Salafi Muslims often do all 7. Muslimanët salafi zakonisht I bëjnë që të 7-ta. It gets them it gets them more credit. I jep atyre më shumë kredibilitet, They're more devoted. janë më të përkushtuar. Other people might do the ones in the middle of the night that are not listed because maybe they're working during the day or they have a hard time setting aside time for that. Ka shumë persona që I bëjnë ato të natës sepse ndoshta janë tetor një punë që nuk I lejon dot ata që të luten gjatë ditës. And if you read it carefully, the Quran also affords a little bit of flexibility in obeying these things. So there are times when it's harder to do it. So Edhe Kurani gjithashtu të ofron me sa duket një lloj fleksibiliteti, merr parasysh që mund të jetë momente pak më të vështira për t'i bërë këtë gjë, mund të jesh me shpatë në dorë duke vrarë krishterë që I thotë në ato momente mund të mos lutesh. I try to list a few of the things that are said in this choreographed prayer. Edhe listoj disa gjëra që përfshihen në këtë lutje të në këtë lutje të formatuar në mënyrë të kujdesshme. And with each thing you say, there is a corresponding action that you take. Dhe me çdo gjë që ti thua, është edhe një përgjigje e koreografuar që ti bën. The list is much, much longer than I put here. Lista shumë më e gjallë nga çfarë unë kam vendosur aty. And the idea is to make it longer, memorized, detailed, so that a Muslim gets in the practice of obeying it, doing it every day. Edhe lista bëhet gjithmonë edhe më detajuar, edhe me idenë që me mësu muslimanin që ti bëj gjithmonë edhe më lirshëm edhe më, si thua, pa I menduar, pa pas nevojë që ti mendoj në detaje gjithë atë jetën e lutjes. Your life in Christ grows as you read the word and you pray. Jeta jote si krishter në Krishtin rritet teksa ti lutesh, edhe lexon Biblën, kupton Krishtin, studion doktrinën biblike. Muslims also grow in their faith Muslimanët gjithashtu rriten besimin e tyre when they're observant kur ata observojnë religionin e tyre, through the repeated patterns. përmes këtyre modeleve të përsëritura ditore. Muslims are hard to convert look, for God, they're not. Sigurisht që për Perëndin muslimani është shumë I thjeshtë për tu konvertuar. Perëndia bën mrekulli, mbaron muhabetin.
But for us, it's difficult. Por nga këndvështrimi njerëzor është konvertimi islamit është i vështirë pikërisht për këtë arsye. And that's largely because their beliefs are tied to practices that they've been repeating all of their Sepse lives. pikërisht besimi i tyre është i lidhur fort me praktikat e tyre të cilat ato i kanë praktikuar gjatë gjithë jetës. So these are habits, Pra, patterns, këto janë zakone të forta të ngjeshura në jetën e tyre, and they define who you are. edhe ato përcaktojnë se kush ti je. Christians themselves are vulnerable to this at times. Në këtë sens, krishterët janë të dobët në vetvete shpeshherë. The more privatized we make Christianity, Se sa më shumë ne privatizojmë krishtërimin, the more e internal we individualizojmë, e bëjmë diçka thellësisht personale, nuk e kemi publik, nuk japim llogari njeriut. the more individualized we become. Dhe aq edhe më shumë ne individualist ne bëhemi, dhe aq shumë e individualizojmë besimin ton, The more that a broad Christian identifying population becomes vulnerable because it becomes incoherent. aq më shumë edhe një popullsi e krishterë që e ka individualizuar të besimin në këtë mënyrë, aq më i dobët bëhet ai civilizim. The repeated patterns of church with some kind of a liturgy, with prayer, with the preaching of the word, with the sacraments and all of those things, once we take that, dispense with them and privatize Christianity, then we make ourselves vulnerable to people who have very regulated patterns. Okay. Pra, nëse edhe u mendoj që di se çfarë vi kanë mendje për shembull në Shqipëri kur disa besimtarë 3 apo 10 vjetër zihen me pastor apo një besimtar tjetër rrin në shtëpi edhe nuk vjen kish thotë, nëse unë mund të lexoj Biblën për veten time, besoj për veten time, s'kam nevojë për religionin, nuk kam nevojë për besimin e institucionalizuar, nuk kam nevojë për establishmentin dhe e quhen establishmentin si një fjalë e keqe. Në Amerikë për shembull ketë edhe kisha në shtëpi që e quajnë ato dhe nuk pranojnë të kenë misionar, pastor, dhënën e vjetës, nuk kanë ke shumë kisha ngjyllore që nuk kanë një liturgji fikse, një shërbes adhurimi fiks. Edhe të gjithë këto janë kisha të dobta pikërisht për këtë arsye. Kishat që kanë një liturgji të përcaktuar, kanë një jetë përbashkët komunitare, mund dielën shërbes paradite, masdite, shkolla së dielës, takimi, lutjes, studimi i Biblës, domthon kur ke gjitha këto evente të përcaktuara gjatë javës, ato e bashkojnë komunitetin me njëra tjetrën, e lidhin fort, e forcojnë, edhe e rrisin, edhe kjo tash është një krishterimi që qëndron përkundrejt një krishterimi individualist që thot unë edhe Jezusi vetëm mund ta mundim botën. Mund të qëndroj, edhe ne dim, kemi shprehjen shqip, dele që ndahet nga ujku, që nga tufa e han ujku. In Albanian, I proceed with I took the example of the home Christians, home churches, and in Albania we have a saying. We say that the sheep that separates from the flock gets eaten by the wolf. One of the goals of the church is to shape Christian identity. Një prej qëllimeve të kishës lokale është që të formatoj, të japi formë identitetit krishter, të japi formë zemrës të krishterit. If you're a new Christian, you get integrated into the life of the church. Nëse je një krishter i ri, ti duhet të integrohesh në jetën e kishës lokale. You're introduced to the rhythm of the church, the patterns. Duhet të prezantohesh, duhet të bësh pjesë e ritmit i avort kishës, të zakoneve të asaj kishe lokale, formatit asaj kishe. All of those habits and practices develop our identities as we're growing as Christians. Gjithë ne duhet të zhvillojmë këto zakonet, atë modelin ditor që neve duhet na mbahet, duhet na arrijë si të krishterë. In the confrontation of Christianity and Islam, në atë konfrontimin ndërmjet krishterimit dhe Islamit, the lack of shape or the lack of order and regularity is mungesa e kësaj forme e këtij rregullit përditshëm
It's not a help to Christians. nu e ndihmon fare të krishterë. We become fragmented. Ne fragmentarizohemi. We lose track of what it means to be a Christian. Humbasim kuptimin se çfarë do thotë jesh i krishter. And that makes us vulnerable. Edhe kjo neve na bën të dobët. So Edhe të sulmueshëm. when that happens, we forget. Don't bother. What happens when we forget, Çfarë ndodh kur ne harrojmë këtë gjë? Islam becomes the covenantal faith. Në këto momente Islami bëhet And we just become individuals. feja e beslidhjes, ndërsa ne që jemi feja e beslidhjes bëhemi feja e individit. Let's come back at 11 o'clock. Okej. Kthehemi That's my liturgy. në orën 11. Kjo është liturgjia për sot.